Po dhe mi që dashur, jemi rikëthyrë sërisht në studion e emisionit më njësit e, sigurisht të jemi në transmitim të drejt për drejt në rjetin toksor dhe atë satelitor. Këto të ditë më paru me rasin e përvjetorit të qytetit të shkupit, në mënyrë solem në undan qmime 13 nëntori në fushën e publicistikës, qmimin 13 nëntori e fitoj gazetari Sefer Tahiri për kontributin 20 vjeqar në zhvillimin e gazetariz dhe publicistikës, të cilin sot sot e kemi këtu me në në studi. Mirë më njësi dhe mirë së erda. Falim derit për ftesën. Falim për ftesën që më bëni të flasë jo si analist politik me që. Po, këse herra hradhe... Jam i pranishëm dhe unë uh, i përgëzoj të gjitha ta që më ftojnë në uh, funksione tjera jo si analist politik, sepse ata që më frasin si analist politik normalisht që kanë interesin e tyre dhe kësa radhe më ndoj se uh, është një moment i mirë që të flasë për profesionin. Ti. Po. Ë uh, fillimisht uh, urime për çmimin. Faleminderit shumë. Po do doja themi se çfarë do thotë uh, ky qm, uh, ky çmim për ju. Është një satisfaksion çado pak si i vogël, mirë po për vlerësimin e punës tuaj në gazetëri në dy dekadat e fundit. Realisht ky është çmimi i parë të cilin e kam marr pas punës uh, dy dekadash në media, në gazetari, Blerësoj se është një të shmim prestigios që ndaot nga qyteti i Shkupit dhe është sa do godon një mirë njohje nga shqoqeria që më jepet për punën timet të cilën e kam bërë në mediat e shkruara, në mediat elektronike, për punën time që bëj aktualisht në kshilin e etikës në media ku tentoj që atë njohuri, atë background profesional dhe etik që e kam në gazetari ta ari që ta transmitoj të kolegët tjerë gazetarë media që ne në përgjithësi të arrim deri në pikën që të respektojmë sa më shumë standardet profesionale dhe normat etike në gazetari sepse si që dim ne gazetari apokalon në një fas të vështirë të krizës edhe profesionale edhe etike edhe kriza kjera po për, për, përjeton, si rezultati zhvillimeve të shumë në nivel e, global dhe normalisht edhe në nivel lokal dhe mendoj se këtë shmimë erdi si një rezultati konfirmimit të punës së bërë paraprake dhe e, është, si që tatë, një satisfakcion, është edhe një motivim shtesë mm -hmm. që të vazhdoj të kontribuojnë në këtë profesion nga e, prizma nga këndë tjera, sepse mendoj që ka nevoj që e, ne që nuk jemi drejt për drejt të përfshirë në gazetarime që unë aktualisht nuk merem në mënyrë aktive, por unë gjithmonë jetoj me e, gazetari, jetoj me këtë profesion në, duke shkruar vazhdimisht edhe analiza të ndryshme dhe konsideroj që shoqëria në përgjithësi në Maqedoni duhet mirë të jep mirënjohje të gjithë atyre që sadopak kanë kontribuar që të zhvillohen fusha dhe profesione të ndryshme në rastin konkret edhe gazetaria dhe publicistika Po, gazetarinë si profesion e njëfë një që nga filet e saja. A mund të na jepë një vlerësim të përgjithshëm se e, ku gjendët gazetaria shqiptare në Macedoni? Gazetaria shqiptare në Macedoni e, po avanson dita ditës dhe kjo është një lajmë shumë i mirë pra që ndodhë dhe procese zhvillimore në aspektin kuantitativ me që po hapen media të reja, po rritet cilësia në media në kuptimin e ofertës programore flasë për mediat elektronike, dhe në anën tjetër gjithashtu kemi edhe mediat e shkruar të cilat edhe pse me vështirësi, por bëjnë punën e tyre. Por, duat të them që fatkecisht ka edhe disa momente të cilat e degradojnë profesioni. Mm -hmm. Nuk po them të gjitha sepse ka media online cilat të cilat janat, të... i respektojnë standartet dhe normat dhe e, edhe atyre duhet të pranohet, duhet të konfirmohet roli tyre pozitiv në shëqëri që kanë lidhur me zhvillimin e gazetarisë, sepse në këtë kohë të vështirë, mendoj që të bësh gazetarit të mirëfilt në mediat online është një sfit shumë e madhe. Por, ka media online apo media të reja, apo të cilat këtu tekne njëhen me emrin e popularizuar dhe jo vetëm tekne, por edhe në gjithë Balkanin njëhen si portalet të cilat nuk respektojnë asë minimumin etik dhe profesional të gazetarisë. Shfar do thotë kjo që nuk respektojnë asë atë publikimin e pronsis, se kush qëndron pas këture portalive, nuk respektojnë as kodin etik të gazetarve, nuk kanë impresum, pra uh -huh. nuk kanë uh, autor të nënshkruar të shojmë nëse kush i shkruan këto shkrimet të cilat të publikohen dhe gjithashtu nuk uh, kanë, uh, si të them, respektimin e të drejtave të autorit, sepse në, të shumë të në rasteve bëhet gazetari copy-paste dhe gazetari copy-use, pra, dhe këto janë fenomenet të cilat mendoj se ndikojnë shumë në e, degradimin, në erodimin, pra, shkatrimin e, e profesionalizmit në media dhe konsideroj që Macedonia po i ndjen pasojat e zhvillimit teknologjik, por në mënyrë të mbrapsh, sepse mundësia e sotme që tjep teknologjia që të hapë një uvefaqe dhe të deklarosh si media pa deklaruar se kush je, çka je, qfar standard respekton, mendoj që janë proceset të cilat nuk i bëjnë mirë këti profesion, por e vërteta është që me këto probleme nuk përbalet vetëm Macedonia, ku është një problem në nivel global, edhim, e dim ndikimin e mediave treja, reja, rjetëve sociale në zjedhet presidenciale në shtetë të bashkuarët të Amerikës, në e, procesin e Brexitit në Britaninë e madhe, ose disa zhvillime tjera, elektorale që ndodhen në vende tjera, dhe Macedonia po i vuan e, pasojat, por ajo që është e veçan, do të toja, sidomos jo vetëm për gazetarin shqiptare, por për një pies edhe të medjave online në gjuhën Macedona, se përdoret një gjuhë e ashpër, një gjuhë e urejtjes, një gjuhë e fyërjeve, e shpifjeve, e cila nuk haset në ndonjë vend evropian, nuk është gjuhë civilizuese, nuk është gjuhë e kultivuar e dialogut të mirëfill të publik, nuk është gjuhë e komunikimit në fund fundit sepse ne dimë që ka disa rregulla, ka disa norma të cilat duhet të respektohen në komunikimin publik. Po, dhe sa të themi esnafi gazetaris, po lufton që sa do pak të zbutët të themi kjo gjendje? Unë mendoj që përpjekje përbëhën, po organizatat mediatike kryesore në Macedoninë, si që përmenda këshyli i etikës në media në Macedoninë, e cila e, organizat më mëret me vetëregulimin, që do të thotë se ne nuk ka nevoj si gazetar të shkojmë e, në gjykata, por ka një mekanizm vetëregulator që të përcaktoj se dikush ka gabuar, ka shkelur regullat dhe standardet profesionale apo jo. Mm -hmm. Pra, në momentin kur do të konstatoj këshilli i etikës në media se dikush ka shkelur dhe gabimi është njerëzor sepse të gjithë gabojnë, gazetarët nuk janë përjashtim, ne marrim vendim të caktuar të komisionit të ankesave dhe i bëjmë me di publikut se një gazetar apo një media sepse ne merremi me punën e mediave, një media e caktuar ka shkelur për mes punës konkrete të një gazetari, ka shkelur kodin etik. Dhe në këtë moment mendoj që jepet një dënim etik, një dënim moral, i cili normalisht që e, për esnafin e gazetaris nuk është i vogël sepse të dënohësh para publikut në njërë është mërën, se sa të dënohësh nga gjukata me para. Por, vlerësoj se e, këto përpjekje, edhe pse minimale, po japin rezultate sepse disa portale po esëllohen, po këthelohen në kuptimin pozitiv të fjale sepse po deklarohen që do të respektojnë të gjitha kërkesat sepse ne kemi bërë në këshillin etikës në media një deklarat publike ku i kemi ftuar të gjitha ta që konsiderojnë se mund të punojnë si media masive pra të marrin këtë epitet të e, mirëfilt, epitet i cili është do të kisha thënë më te për i takon e, nderit profesional, sepse sot tjesh media në kohën globale dhe publiku ta jep këtë mirënjohje, njohëje, këtë e, konfirmim, konsideroj mm -hmm. që është nderë shumë i mathë, sepse ka shumë anti-media, ka shumë anti-profesionist, ka shumë anti-gazetar dhe ne kemi bërë këtë e, qëndrim publik që të gjithë ata që mendojnë që të punojnë në këtë profesion duhet të deklaron hapur se më bështesin kodin apo jo të përcaktojnë qartë përmes e, formave të ndryshme të komunikimit vizual në internet pra se kush pra qëndron pas tyre të deklarojnë autorësin të deklarojnë politikën redaktuse, pra redaksin e cila qëndronë kushë shkruje redaktori, sepse nëse ka nevoj edhe, edhe dikush mund të padis për shpifja dhe fyërja, dhe pse shpifja është dekriminalizuar dhe gjithashtu edhe fyërja, që do të thotë se si nuk shkotë në burg për të, por pa, parashihën gjoba të mdha në e, para dhe konsideroj që këto përpjekje sa do që janë të vogla. Ne e, e kemi njoftuar edhe qeverin, e kemi njoftuar edhe komunitetin e biznesit me këto e, parametra të rinj, që e, kret me qëllimin e, e mirë që të vim në një situatë që e, qeveria ose e, organet e E, shtetit gjithashtu edhe organizatët ekonomike, pra komuniteti i e, biznesit, kompanitë e ndryshme, të kenë parasysh se ku do të reklamon. Do të reklamon në një media e cila është në aspektin shoqëror e përgjeqme, është profesionale, respekton interesin publik, respekton disa norma të përcaktuara, po them prap, civilizuse dhe ato që është konsenzus shëqëror se qëfar është interes publik uh -huh. dhe në anën tjetër të përcaktojmë qartë se nëse dikush vazhdon të reklamohet në mediat të cilat nuk respektojnë asë një standart, këtë i bët me dje publikut. Nuk ka po, asë një problem, sepse... Po, kemi mjatë mediat të kse... cilat punojnë për reklamat të ndryshme, plasojnë e, lajmet të rejshme, ku të themi punojnë vetëm për e, klikime. Qëfar do të bëjnë këtë ras ledzusja, apo shikusi, në cilat du të themi bazot për t'i besuar sa do pak një, një, një lajme. Pra, ne e kemi përcaktuar qartë që media e cila është profesionale duhet të ketë një shenjë. Pra, duhet të ketë në një vend të dukshëm në hapësirën e cila është përcaktuar në internet për një media online okay. se i respekton standardet dhe kjo duhet të theksohet në mënyrë të qartë, siç theksohet në gazetë, të impresumi ku përcaktohet se kush është kërë redaktori, kush është redaksia dhe qëfar paracet ajo gazet. Pra njëta du të ndodhë në mediat online. Nëse qytetarët e, e shohin që kjo media nuk i ka të përcaktuar këto e, parametra të impresumit dhe të respektimit të kodit, Mendoj që duhet të atin që kanë të bëjnë me një media spekulative, me një media të thashethemeve me një media e cila vetëm emrin e ka media sepse nuk është të tivë, por është vetëm një kanal për transmitimin e, e mesajëve edhe propaganduse politike, por edhe mesajëve të cilat janë në, në fushën e biznesit, sepse për mes lajmit shpesh këtu të këne bëhet propagandë politike dhe për mes lajmit shpesh këtu të këne bëhet edhe reklam ekonomike dhe këto janë fenomenet të cilat mendoj se e devijojnë profesionin. E devijojnë profesionin e gazetarist në esencë, në thelbin e ti, sepse në botë në Evropën e civilizuar, pavarësisht që ka probleme të ndryshme sa i përket lajmi të rëshëm, me gjitha të, lajmi është idaluar nga propaganda dhe nga reklamat. Po, Dhe rë, me qeni misafir këtu në servisin publik dhe jene një o si mirë fill të funksionimit të publike, cilë është opinioni juaj se qëfar servisi publik i duhet qytetarëve? Uh, unë kam punuar këtu në gjenësht vitën nga vitit 2000 dhe në vitin 2006 për fatin tim të mirë kam qenë edhe në pozicione të cilat mendoj se kanë kontribuar në zhvillimin e shërbimit radio radiodifuziv publik. Unë konsideroj që përpjekjet e të gjithve, si që thash më herët e organizatave mediatike, e ekspertëve e sindikatës gazetarëve, duhet tjenë në drejtim të kryimit të një shërbimi radio radiodifuziv i cili do tjetë, si që thash, shumë bukur publik. Pra, me që financimi bëhet nga bugjeti shtetit, që do të thotë se parat janë publike, detyrë parsore e medjas e shërbimit radiodifuziv do tjetë respektimi i interesit publik. Me që egziston një paradik, një model se si funksionon shërbimi radiodifuziv publik në Evropë, dhe thua që nëse themelusi është publiku nëse finansimi është publik sa do që është nga budgeti, sepse qeveria nuk i e parat nga gjepi, kërë ministri dhe ministrat nuk i apin parat nga gjepi që ta finansojnë rëtë vëmën, por i apin parat nga budgeti i qytetarve, që do të thotë që financimi me gjitha të vazhdojnë të mbetet publik pavarësisht që ka dilema se a është kjo mënyra më e mire financimit dhe kjo a implikon në ndikime dhe uh, impakte uh, politike apo implikime politike nga subjektet politike uh, qeveritare në politikën redaktuse të medjas dhe të vim tek momenti i fundit që do të thotë se nëse uh, e kemi këtë paradigme apo këtë model duhet të arim derit e këtë momenti që shërbimi radiodifuziv të jetë në interes të publikut. Qëfar do të thotë kjo dhe qëfar ishtë interes publik? Pra, është ai konsenzusit të cilën e përmenda se duhet të respektohen ato e, vlera të cilat ne si shokjeri mendoj në nivel global dhe në nivel e, lokal, jemi përcaktuar që të mbrojmë. Dhe duhet këtë pluralizëm politik. Në qëfar kuptimi? Jo vetëm pluralizëm në kuptimin e ofertës programore, sepse këtë po e bën Radio Televizioni e, Macedonas. Pra, ofron programet të ndryshme, në gjutë të ndryshme, të larmishme. Me gjitha të, oferta duhet jetë në kuptim të respektimit të pluralizmit politik. Dhe duhet të ketë emisionet të cilat do tjenë shenja identifikuse apo programin do tjetë identifikus që njerëzit kur do të ashojnë e, programin do të dinë se bëhet fjalë për shërbimin radiodifuzit publik dhe ajo që e, gjithashtu e, përcaktohet si detyr e shërbimit radiodifuzit publik është që të ketë program të ljarëmishëm të respektohen vlerat kulturore dhe tjetë në, mbro, në funksion të mbrojtjes e identitetit, jo vetëm të popullit Macedonas, por edhe të popullit Shqiptar. Po, atër veç më po Afromi edhe ka fund i bisedës, ma që për fund doja se ma mund të të kremi sërish të kë rjetet sociale, sa mund të jetë, themi, konkurente rjetet sociale, lajmet e internetit, ndaj, themi, gazetarisë klasike? Gazetaria tradicionale, gazetaria e medjave të cilat janë klasike, të cilat janë media, do të kësha thënë në kuptimin tradicional të fjales të cilat janë një kahshe, një dimenzionale, si që janë ne po flasim në televizion dhe shikusit po në ndjekin, po përjeton një loj konkurence të madhe nga rjetet sociale dhe nga mediat e reja dhe kjo është një realitet. Por unë me ndoj që publiku e, ditë daloj se kush është profesionist dhe kush jo dhe me ndoj që në të ardhmen do të ketë në kuadrë të arsimit filor dhe të mesëm për mbajtje mësimore të cilet do t'i kushtohen edukimit mediatik dhe të kemi sa më shumë qytetarë të edukuar mediatikisht. i shfarë dhe të të kjo që, që qytetarit të daloj se si qëfar është lem dhe qëfar është lem i rejnë shumë qëfar është gazetari dhe qëfar është propagandë, qëfar është gazetari dhe qëfar është komunikim politik, marketing politik marketing ekonomik dhe mendoj që mediat e, e, tradicionale kanë një sfit që të ruajnë profesionalizmin, edhe pse unë e kam një e, shpres që gaztarët të cilët punojnë në këto media do të arinë që të përbalojnë sfidat e, dhe do të vimë dheri të një nivel kur gaztaria profesionale do të triumfoj. gaztaria etike do të triumfoj. Me gjitha të pa e hequr nga mendja se e, nuk do të ketë asë njëherë lajme të rejshme. Lajme të rejshme ka pasur edhe para se të del a, a, afera e Trumpit. Ka pasur këtu të këne lajme spekulative të cilat nuk janë quajtur si të tila, sepse e, lajme rejshme nuk është asë gjithë tjetër pos spekulimit, pos konstruksionit të realitetit objektiv dhe unë mendoj që Mediat, si që thash ju thatë mediat klasike, apo mediat konvencionale, më mirë thënë, si janë radioja, shtypi dhe televizioni, do të kenë garë të vazhdushme me mediat online. Një piesë e publikut është të vërtetë që bën transferim në sferën online, dhe kjo është normale, teknologjia e bëndë vetën, koha e re e bëndë të vetën, me gjitha të, unë mendoj që oferta programore, e larmishme, e shërbimit radiodifuzit publik, e them këtë, jo pëse jam këtu, e, unë kam punuar edhe në fushën e doktoraturës, e, se për këtë shërbimit radiodifuzit publik, shtylla e sistemit mediatik, jo vetëm në Macedoni, por në vendet evropiane, ku sistemi mediatik është dy shkallësh, pra është publik dhe është komercial, është shërbimi radiodifuziv publik. Nëse këtu fillojnë reformat dhe bëtë transformimi i mirëfil, që ne të kemi një e, institucion të mirëfil, më pas këj institucion dhe të diktoj e, normat dhe standartet. Tërë unë ju falimdroj që në datë kohë të jeni pjesë e emisionit mëngjesit, sa do pak të pisetojmë mm. rreth gazetarisë. Fresoj do të kemi sërisht një rast tjetë, ku do të flasim më gjërësisht rëtë kësaj teme. Falem dhe, dhe për pëtes. Mi që dashër, pra këtu edhe përmbyllim pise edhe në pashto edhe emisionin për ditën e sotme dhe mi këto plot 120 qitë minuta të këti transmitimit të drejt për drejt në rjetin toksor oksor dhe atës satelitor. Ne të takojmi sërish ditën e hën nga ora 7 dheri në ora 9. Ju dëshërëm fund të aftë mbarë. Mirë pafshëm.